Erdogan zbuloi se ka në plan të ndryshoj ligjin zgjedhor të cilin e kishte sjell për zgjedhjen e presidentit të Turqisë, me cilin president zgjidhet ai që merr 50% plus një vot. Në të njëjtën kohë ka edhe plane për ndryshimin e kushtetutës turke, e cila do të lejojë rizgjedhjen e presidentit të Turqisë pas një kufi. Ndryshimi i kufirit 50% plus 1 do të ishte efektiv. Nëse kandidati zgjidhet me shumicë të thjeshtë, zgjedhjet presidenciale do të jenë të shpejta pa probleme dhe nuk do të çojnë në rrugë të gabuara. Kërkesa aktuale prej 50% plus 1 po çon në rrugë të gabuara, u tha Erdogan gazetarëve gjatë kthimit nga një udhëtim në Gjermani. Thesa politike e presidentit turk për këtë çështje është mbreslënëse. Nuk ka nevojë të jesh një analist ekspert për të thënë se deklaratat e tij kanë për qëllim të jetë në krye të qeverisë gjithmonë. Nuk është sekret se Erdogan nuk i pëlqen të ndajë pushtetin e tij dhe e di se puna me kryeministrin ndonjëherë kufizon hapësirën për manovrim që i nevojitet, tha analisti politik Mehmet Yılmaz në një artikull në faqen e lajmeve të 24. Afrimi që Erdogan po bën me shumë vende të rajonit si edhe me Greqinë nuk kalon pa u vënë re nga analistët. Gazeta Çum Hyrjet pretendon se qëllimi i presidentit të Turqisë është që të zgjidhet i vetëm në pushtet dhe kujtojnë se Erdogan u bë kryeministër për herë të parë në vitin 2002 me vetëm 34.2% të votave. Qëllimi i tij është që të mos ketë më nevojë të bashkëpunojë me nacionalistët për të hequr qafe kundër peshat. Por ndaj këtyre planeve të Erdogan reagoi edhe partneri i tij në qeveri 50% plus 1, i cili është gur themeli i legalizimit. Drejtuesit e AKP-s theksojnë se ndoshta edhe presidenti i Turqisë po përgatit të ardhmen e vendit, pasi në rast se ai vetë një ditë do të tërhiqet nga politika, do të jetë pothuajse e pamundur që ndonjë prej pasardhësve të tij të ketë një apel kaq popullor dhe do të ketë nevojë për përqindje më të ulta. Ndërkohë, gazeta Çum Hyrjet raporton se Erdogan po planifikon edhe ndryshime në kushtetut, konkretisht në nenin që kufizon rizgjedhjen e presidentit të vendit në dy mandate. Informacionet bëjnë me dije se në nenin e ri të kushtetutës, ky kufi mund të hiqet tërsisht në mënyrë që të mos ketë kufizime për rizgjedhjen e presidentit të vendit. Në bisedat tona me anëtarë të elitës sociale dhe të biznesit të vendit, mbi zotroi mendimi se Erdogan, pavarësisht retorikës së tij të fortë kundër perëndimit Izraelit dhe në favor të Hamasit, ai njeh interesat e vendit të tij dhe përpiqet të mos shkëputet plotësisht nga perëndimi. Për këtë arsye ai deklaron se është në pritje të një ftese nga Joe Biden, i cili do të udhëtojë në Europë. Në të njëjtën kohë, për çështjen e avionëve luftarak, pavarësisht pengesave, ai tani po përpiqet të gjejë një zgjidhje brenda NATO-s me F-16 dhe ndoshta Eurofighters. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.